Kjo është historia e babait të Gokut, luftëtarit Bardock. Pasi Goku u dërgua në planetin Tok, Bardock u vendosi që të ndeshej me Frieza-n, kryesisht i vetëm. Më thuaj, pse e bëre këtë ti, Frieza? Ne Saiyanët po punonin për ju, ne ishim pjesë e skuadrës tuaj, pse na sulmuat vallë? Punonim së bashku, tha gjë? A i thjesht po ju përdorte sa për qëllimet e ti. Është sepse koha të fundit Saiyanët janë bërë të bezdisqëm për mua, pra vendosa t'ju vras të gjithve. Këti bastard! Është diçka serioze, sepse këtu po flitet për një Super Saiyan, mund të jetë në njëri nga këtu. No, do në ta falj! Dhe, unë nuk mund të rrezikoj mundësinë që ai të shfaqet apo jo. Çfarë? Jo! Dreqin Frieza! Si arrita të shpëtoja tek shkatërimi i planetit Vegeta? Ku jam kështu? Dhe gjithashtu, ky vend po më duket fiks si në planetin Vegeta. Oh, më në fund ju zgjuat. Kush mund të jenë këta tipat? Nuk duken fare të njohur. Nuk ka nevoj për panik. Unë jam Ipana, doktori i këti fshati. Dhe gjithashtu, ky është djali im, Berry. Harova të thoja. Ndonjëherë ai është shumë i turpshëm faktikisht. Ky është sekreti mjekësor i planetit Bim. Planeti Bim? Ky ka qenë emri original i planetit Vegeta. Tani të lutem, më lejo të t'i shoh pak plagët e tua. A? Kjo gjë e lëngshme... Kjo gjë e lëngshme është fiksi ke makineri të shërimit. Nuk po e marrë vesh se çfar po ndodh kështu. Kjo që po kaloj është e shkuar avall? Pra, si është emri juaj? Nuk më pëlqejnë fëmijët. Ajo mund të jetë anija hapsinore. Me sa duket kanë zbritur shumë afër fshatit. Dhe gjoni këtu, banorët e planetit Bim, që në këtë moment ky planeti përket grupit mallështor të Samës tashmë. Hej, ju aty? Ha? E bë faktikisht, ai nuk duket si gjithë të tjerët. Ne do të tregojmë se çfarë ju ndodh atyre budallënve që na kundërshtojnë. Do merrem unë me këtë. Dreqin! Sa të dobët që jam, jam i sigur që këta nuk janë budallënjtë e Frizës. Tu, më nuk më shpëtoha, po. Të falenderojmë te për që më shpëtoha. Nuk thash se ju shpëtova. Si do që ju të gjithë të jeni gjalla po vdekur, për mua nuk asë një dalim.
Unë do të qëndroj këtu sa për tani. Akoma nuk po arrita kuptoj. Unë nuk e di se çfarë ndodhi gjatë atij shpërthimi që bën ata budallënt. Nuk kujtoj dot asgjë. Ë? Kush është? E, unë jam Beri, të shoh pa kushim. Ë? Këto janë nga baba im. Faktikisht nuk kam nevoj. Nxito dhe ik nga këtu. E, por... A nuk po e kupton? Largo që këtu pra të po macaron. Mirë, unë po largojmë dhe po ja lek këtu. Sa i çuditshëm. Bardock. Ky është emri im pra? E? Bardock? Bardock. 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 Janë bërë gati 10 ditë që kur folim me Tobin dhe Kjabiren, shikoj edhe një herë planetin bim. Zoti Child, në fakt ne kemi lajme të këqija. Kemi humbur të gjitha kontaktet me ta, me Tobin dhe Kjabiren. Te dy ata janë budallënt të padobishëm. Me sa duket, dikush që nga një person kundërshtues me ne, leta vizitojmë planetin Bim. Mbi të gjitha këtë të jetë tepër zbavitëse për më të mëllënt krelart. Tani me këtë, ky dëmtimi yti do të shërohet shumë shpejt. Faleminderit. Ah, ma në fund mbërritam. Kush janë këta? Ne jemi rojtarët e të gjithë kësaj galaksie. Ne kemi dëgjuar disa që thonë se dy të këqin vazhduan të sulmonin këtë planet. A, është vërtet? Por si e morët vesh këtë? Ne i ndoqëm ata këtu, pra ku janë ata tani? Mos u shqetësoni, ata nuk janë më problem. Bardoku u kujdes për këtë. Pra, Bardoku, theti, ha? A i i mundi ata dhe fshati jone falenderon shumë atë. Interesante. A mund ta gjesh atë? Ne kemi një shpërblim për çdo kush që mund ta gjej atë. Le të filloj lojën. Tani jam totalisht i shëruar. Bardock. Çfarë po ndodh? Disa të panjohur kanë ardhur te fshati jonë, por ata nuk më intereson. Por ata, po ju kërkojnë juve, zoti Bardock. Vërtet? Po, ata janë shumë të frikshëm dhe kam një ndjesi të keqe për këtë. Çfarë po ndodh? Ata po e shkatërrojnë fshatin. Të lutem, Bardock, na ndihmo. Nëse ju nuk na shpëtoni tani, ne të gjithë do të vdesim. Të lutem. Të lutem, zoti Bardock, shpëtoje fshatin. Të lutem, Bardock, të lutem. Kjo gjë nuk më shqetëson. Të lutem, Bardock, në ndimone. Ata po shkatërrojnë të gjithë planetin. Të lutem.
punë. Bardok. Vërtet në besuat ju mua se ne ishim policët të hapsirës, ja ku e keni shpërblimin tuaj që patët mundësi të gjenit Bardok. Ndaloni tani, si mund ta bëni këtë? Po çfarë nëse ti më tregon mua sekretin e shërimit të planetit tuaj? Unë nuk kam për t'ju dhënë asgjë juve. Unë kam fjalën për sekretin e lëngshëm që të shëron të gjitha plagët shumë shpejt gjithashtu. Unë nuk do të jap atë, përbindesh. E po mirë, me që është puna kështu atëherë tham. Pra ti po kundërshtoje të madin zotin qim. Bardok! Bardok? Pra ti ai që mundi Tobin dhe Kjabiren, ha? Friza! Friza! Se godzan! Bardok! Fuqia e ti është mbres lënës, e? A mos pa provon të më kundërshtosh mua, e po tani do të jap ty një mësim të mirë, ti qenje paft! Friza! Pra, ma thuaj Bardok, qëfar të të thot Friza për ty? A nuk e di ti se kush jam unë, more? Unë jam më i forti në univers i madhi Chilled Sama. Chilled? A i duket fix si Friza. A i duhet të jetë pasardh si ti, ose diçka e tillë. Çfarë po ndodh këtu? Largo nga i! Babi! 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 E po faktikisht Bardok ti e i dodhë, ti nuk je asgjë, veç se një dështak i hapsirës! Tani e ti koha për të mbyllur tashmë! Lërë të qita të! Zoti Bardok! O mos, lago! Ti pa më lodhë vërtet që mua, shparu! Beri! Qfar donë të të bënda i fëmi? Nëse ndërhyni për sëri, do t'ju vrasë edhe juve gjithashtu. E martë e mira! Ha? Dëshiron të vdesësh dhe ti gjithashtu? Unë jam shumë patetik. Nëse unë do të... Nëse do të isha më i fort... Si mund të ndonë... Nuk do të alejoj... Tani... Dhe tani... Ti nuk do të shpëtosh kësaj radhe! Mas pa doj të qesh, ti nuk më mund dat mua! Grrrr!
Çfarë dreqin? Çfarë është kjo? Me sa duket që nga një fuqi shumë e fshehtë që më në fund u zgjua. Çfarë ndodhi? Ti nuk dukesh si më parë. Unë nuk kam për të të falur për atë se çfarë ti ke bërë. Mos vazhdo të mburre shumë, vetëm sepse u bërë e bjom në këtë momente. Me sa duket super luftëtari iku tashmë. Po tani çfar? Çfar dreqin ljeti, more! Unë jam një sajan. Një sajan. Dhe i vetmi që do të shkatroj ty. Askush në këtë botë nuk mund të jetë më i fort se sa unë nuk mund të pranoj këta. Është koha që ti të vdesësh, mor Sajani Ligë. Do të mblel të gjithë energjin e mundshme. Jo, në fakt nuk ka për të ndodhur, qildë. Atëherë, Bartok, do të shohësh, është koha e vdekjes. Kjo nuk ka për të ndodhur. Kjo nuk mund të ndodhë. Zoti Qild! E tregoj a familjes time. Që të kenë kujdes nga ata që ndryshojnë gjyrën e flokëve për ata sajanët. Bardoku më në fund e vrau Qildin. Dhe një legend për super sajanët është shkruar në histori. Dhe pastaj, një mister filloi.